إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد الله استندروار صدت ضالمي من حديث تبنغاميرت عليه الصلاة والسلام كترسمتون أبو هريرة رضي الله عنه Thot se ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka ardhur një njeri te pejgamberi alaihi salatu wassalam dhe i ka thon pejgamberit alaihi salatu wassalam ausini më jep një këshill ja rasul Allah ka kërkuar prej pejgamberit alaihi salatu wassalam ki njeri një këshill i thot pejgamberi alaihi salatu wassalam la taghdab faraddada miraran qala la taghdab I ka thonë për nga meri alejhi salatu wassalam, mos u nervozo, mos u hidhro. A i thëtë ja ka parashtruar dy seher të njëntën pyetje, për nga meri alejhi salatu wassalam, i përgjigjet dhe i thëtë, mos u nervozo, mos u hidhro. Ki hadith, Allah së të ndërshëm, pozita këti hadithit e për nga meri alejhi salatu wassalam, të regon se nervoza, Hidhrimi i të bon gjithë shjerrin, gjithë të këqijat. Nëse njeriu hidhrohet, nervozohet, këti njeriut janë të bua gjithë belajat dhe gjithë të këqijat. Nëse njeriu e ruan vetën e ti nga hidhrimi, nga nervoza, këti njeriut janë të buar mirësit dhe dobit për rëfti. Thot Ali ibn Thabit, rahimahullah, Mendja thot e ka një të mbet, ka një sëmundje. Sëmundje e saj është vetpëlqimi dhe hidhrimi. Do thot mendje në shdoqja ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala njëriut, kjo mendje kur sëmundet, cila dopsia e kësaj mendje të shdoq dhe të mirë që ja ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala, kur njëriu e ka vetpëlqim dhe ka hidhrim. Kurse të pasuria, ka thonë edhe pasuria e ka një sëmundje, e ka një bela, e ka një mërzi, ashtë kur shpenzohet pa nevoj pasuria, pa dhim, dhe kur ajo pasuri i vidhet njeriut. Ashtë bela për njeriun. E nëse dyn me shfridzu pasurin e ti, shpenzon me mas, dhe nuk i vidhet, ashtë një begati dhe një mirësi që ta ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ibn Rajebi, rahimahullah, thonë për këtë hadith, të që ke njeri ka arë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërkon prej Resulullahit një këshill të shkurt, me plot kuptime, që mos të jenë të numruar këshillat, por një këshill që i përthakon shumë këshilla. Pse, prej kësa i kupto që thot Ibn Rajebi, se ke njeri ka dash që të mbaje mend atë nasihat, që ja jep Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, mës të jenë të shumëta e të hikje diçka prej kësaj nasihatit. E këtë nasihat që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ja ka thonë këti sahabijut, ka thonë mos u hidhra. A i përsëri e pyet Rasulullahin, pyetja i thotë mos u hidhra. Thotë që treher ja ka parashtru të njën të mpitje pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Prej kësaj përgjigja që u ka thonë mos u hidhra, do të thotë që hidhrimi po sill ka belaja dhe të lashe të mdoja. Hidhrimi të sjell të lashe dhe probleme që ti smunjsh të paramendojsh. E sahabët radiallahu anhum, asë shumë si janë kanë të kujdeshëm që Allahu të jetë i kënaqur me ta, asë shumë si janë kanë të kujdeshëm që të hinë në gjennetin Allahut, janë munduar dhe kanë
pyetur Resulullahin sallallahu alaihi wasallam mënyra më e lehtë dhe më e shkurt me hinë gjenetin Allahu subhanahu wa ta'ala. Të ta Allah së të ndërshëm, shikon nuk e ka parashtru pyetje tjetër, sa ti ka interesuar këshilla. Edhe pse ju ka dhënë e njëjtja përgjigje. Aje parashtron të njëjtën pyetje. Ne kur dojmë diçka tjetër, si e si mundohemi të ndrojmë mënyrën e formës të pyetjes, teri sa të na jepet përgjigja në interesin tonë. Që ne të jemi të kënaqur me përgjigjen. Nëse nuk jemi të kënaqur me përgjigjen që na jepet, atër mundona në dysa mënyra, në dysa forma, që të vjen prapë në interesin tonë përgjigja Allahu na fal. Pejgamberi alayhi salatu wassalam me këtë përgjigje do të thotë o Lazar, se njeriu në gjatë jetës së tij kalon mes knatësive dhe dhimbjeve. Njeriu gjatë jetës që jeton pa tjetër të shijoje knatësi dhe dhimbje. Knatësit janë o Lazar të ndërshëm, kur ngrihet epshi, knatësia, kontakti, dhe njeriu lakmon pastaj, edhe kënaqet në ato momente. Të njëjtën dhimbtat kur parashtron paraqitet dhimbtat, kur ngrihet o Lazar të ndërshëm hidhrimi, nervoza, e pastaj pas asaj vinë rezultati, vinë dhimbjet. Për shkak se nuk e gjatë hidhrimit, nervozës, nuk e ke bolë logari se çfarë pasojë mund të vjen mbrapa. Sa njerëz janë hidhruar me gratë, e ka lëshu gruan e vetë, e ka çuar te prindrit, pastaj ka ra pishmanit. Sa gra, për shembull, janë nervozuar me burrat dhe pastaj ka kërku të shkon te shtëpia e babait dhe pastaj ka ra pishmanit. Dhe shumë gjëra neve na ndodhin që hidhrohemi pas asaj kur ta shohim rezultatin të idhur, pastaj i bim pishmanit. E njeriu nëse e mbav veten e tij, e merr nasihatin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, dhe të ndalje epshet dhe knatësit e kësaj dunjaje, me mas dhe të kete atë knatësi dhe dhimbjet nuk dhe të shion në formën jo të duhur. Pse? Se njeriu e mba vetën e ti dhe mundohet që aj të ruaje që mës të bjerë në hidhrim të që Allah subhanahu wa ta'ala nuk është iknaqur. Thot Gjafer ibn Muhammad, hidhrimi thot është qelësi i çdo belajës. Hidhrimi, nervoza, qelësi, çdo belajës. Kurse Ibn Mubarekit, është parashtru pyetja dhe i kam thonë, Ibn Mubarekit, në përshkruaj moralin e mirë me një fjalë. Në përmlidh moralin e mirë, mëstuj me folë kështu, me qenë kështu, me kënë i bustjeshë, për me një fjalë. Në përshkruaj moralin, që ka të thotë, ka thonë lene hidhrimin. Lene nervozën. Të njëtën e ka komentua edhe Ahmed bin Hanbeli, dhe Ishaq ibn Rahawi, dhe do që morali i mirë është me elon hidhrimin. E lusmi Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të na furnizon me urtësi dhe butësi. Hasan al-Basriu rahimahullah thot nëse njeriu i posedon katër gjëra, do të jetë i mbrojtur prej shejtanit dhe nga zjarmi i xhehenemit. Cilët janë këto katër gjëra? Thot Hasan al-Basriu, kush e mban veten e tij në dëshira, në frikë, në oreks dhe në hidhrim. Njeriu nëse e mban veten e tij kur të vinë knatësit, kur të vinë lezetllëket, e mban veten e vet, nuk lëshohet, nuk kënaqet dhe nuk i kalon kufijt, kje ka shpëtu veten e tij. Edhe në frikë, se nëherë njeriu sprovot me frik, nëse nuk e ke balansin në frik, nëse nuk e mat vetën tënde në frik, ka mundësi friga jote të ban të largosh prej xhamis, friga jote të ban të largosh prej dinit, friga jote, pse çfarë frige, ka mundësi friga të dunjajs, knatësit e kësoj dunjoje, mirësit e kësoj dunjoje po të humbin, pasaj qka tërhiqesh prej dinit Allah, tërhiqesh prej davetit, tërhiqesh prej veprave të mira. Rujna Zot, nëse nuk din me mat vetën, po ashtu e në oreks, njeriu ka mundësi që bje. Edhe në hidhrim, lusmim Allah subhanahu wa taala që Allah të na ban që të jemi të matur në këto katër gjona që ka thënë Hasan al-Basriu. Muawija radiallahu anhu, është kon i urtë i arabëve,
Ai ka thonë, nuk i hidhrona njeriut të cilit kam mundësi të ndëshkoj, ose arri të kaj të kaj njeri. Por të njëjtë nuk i hidhrona njeriut të cilin s'muj të arri. Shikoni njerëzit e menqur se si kanë matë gjërat. Pse nëse njeriu, nëse arriu në të arrehi dikant, ose të dëmtoj fizikisht ose materialisht, pse të hidhrona, pse të prishi vetën? Se unë arritaj, s'ka nevoj më hidhruhe edhe më nërvëzu. Por thot, nëse nuk muj më arritaj, është një njeri në Kin, apo një Japoni, më ka hidhru tash, mes rrjeteve sociale, të ka ofendu, për shembull, dhe ti hidhrohesh, nërvëzohesh, a nuk arrin do të ke. Do thot, ka të ke, atër përse me shqetsuar vetën tonë në gjërat të cilat nuk mujmë të arrim. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të na furnizon me urtësi o vëllezër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thënë mos u hidhra. Në çështjen mos u hidhra o vëllezër, janë hyrë gjithë shkaqet që të vijnë te hidhrimi. Dhe gjithë ato veprat të cilët të çojnë në hidhrim. Po ashtu edhe veprat pas hidhrimit. Këtu është ndalesa. Se hidhrimi që është natyrë e njerëzit nuk është ndalesa në në këtë hadith që është natyrë e njeriut që të hidhrohet, të nervozohet. Ka natyrë na herë që njeriu nëse nuk nervozohet për hak, atëherë kur ka më hidhru? Nëse nuk hidhrohesh për nderin tënd, kur? Nëse nuk hidhrohesh për gjunat dhe mëkatet që shkelen, kur do hidhrohesh? Do thotë që njeriu duhet me ditë mënyrat dhe format në cilën vend duhet të hidhrohet dhe në cilën vend nuk duhet të hidhrot. Për këtë nga të regon Mejmun ibn Mehrani, thot ka ardhë një njeri të Selmani radiallahu anhu dhe i ka thonë, o babaj Abdullahit, më jep një nasihat, më jep një këshil. A i tha, mos fol, mos fol. I thot Selmani el Farisiu, këti njeriut mos fol. I thot, ja Abdullah, o babaj Abdullahit, si mundëm të jetoj në mesin e njerëzive mos të flas, është e pamundshme. Ka thonë atër, kur të flasish, fol khair, fol mirë ose hesht. A mundin në me boket, po mujmë. Pasaj ka thonë, vazhdo në këshirë, më jep një nësja tjetër. I ka thonë, mos u hidhra. I ka thonë, më ke urdhruar për një çështje të cilën e kam vështirë, e cila më kaplon më mund mu hidhrimi. Shikojni, do të ka njëri e mund hidhrimi. A të herë i thot, kur të hidhrohash, do të hidhrimi nuk e kam në kontrolën time. E kam vështirë të kontroloj vetën time. A të herë i ka thonë, mbaje gjuhën tënde dhe duar tuaja. Selman el Farisiu. Do të edhe nëse hidhrohash, del pi kontrole, shiko që ka fletë. Qka del prej gojës tënde se pas dhe zore keme e këthi. Dhe ruaj duar tuaja, do thot më sleviz me duar fizikisht. Se ka mundësi njeriu, kur të hidhrohet, i aktivizon duar e diku që i ka trajnu edhe kamt, është problem. E pastaj vin pasoja të mdoja të cilat e ke vështir të biesh në vend ku duhet. Lusmi Allahun subhanahu wa taala që Allahun të naban prej tyre të cilat e kontrollojnë vetën tonë gjatë hidhrimit. O lezër, imam Shafiu rahimullah thot, kush provokohet që të hidhrohet, të nxit me zor, mu hidhru, me u nërvëzu, dhe nuk nërvëzohet, aja që aja është goma. Të vjen ti, të ofendon për dinin, të ofendon për pejgamberin Allah, të ofendon për Kur'anin, të ofendon për Allahun, të flet çka mos, dhe ti du të në sabër se ne jemi musliman. Do thot atë arti si mos të hidhrohesh për librin Allahut, që ta gjuajnë me shkelma edhe të vjen parasive të adhez, të akal. Atër kur ki mu hidhru, vla? Ta fëndon Resulullah duke pi kafe edhe ti halaf është donë me pi kafe me ta. E thot, kush, vazhdo një më shafi e thot, kush tentohet që të pajtohet, na i her hidhru është, mërë të të pajtohet, të të bëje raziti, edhe ti nuk bjen razi me ta, nuk naqësh, a i thot që më bën halal, kam gabu, që është këtë këtë dhurat prej meje, që është dhurat, thë nuk bjen razi, thë dhe shëjtan, a jënë shëjtan, Allah i në ruajt, e përket nëse do në dikush, që të
don të mbulon një gabim, don të të mare me të mirë, don të kthejat, atëherë nëse vazhdon, rrinë azotë të rjena, në këtë pozitë Allahu në falë. Dobi të vlezë të ndërshëm, që të këti hadithi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka mësuar që mës të hidhrohemi, është ka dobi të jashtë zakonshme. Do të njeri u mës më hidhru, thamë që ishte morali më i mirë. Njeri u, kur të hidhrohet të vlezë të ndërshëm, ka pasoja psikike dhe fizike, dhe këtë kanë verifiku dhe kanë vërtetu mjekësia tash. Sa njerëzi kanë betë me pasoja psikike për shkak hidhrimit dhe nervozës. Sa njerëzi fillimi hidhrimit të shkon shpartalimi. I familjes, i dashamirëve, i shoqërisë, e kështu me radhë. Nëse marrim dhe i numrojmë të mirat, urtësitë e këtij hadithit që na ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos të hidhrohemi, o vëllezër, ka shumë. Duhet ne të flasim me hutbe me radhë atë shmirësi që nxjerrmi pikë këtij hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Imam Nevoi u thotë se urtësia që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që e ka përsërit fjalën mos u hidhra, do thotë për shkak se hidhrimi janë ngacmimet e shejtanit. Shejtani të rri në kokë që ti së më shpejt të nxehesh e pastaj kur të nxehesh aktivizohet, nxerrët morali i keq dhe gabimet që posedon. Për këtë ka thonë butësia dhe urtësia të njeriu të vërehet kur të hidhrohet. Njeriu kur të hidhrohet dhe nervozohet prej gojës së tij nuk dalin ofendime, fjalë të këqija, sjellje e keqe, dije se ky njeriu është njeriu but dhe i urtë. Dije se është, nëse nuk shahet gjatë nervozës, nëse ai nuk të ofendon gjatë nervozës me fjalë të këqija, nëse ai nuk të sulmon fizikisht, dije se ky njeriu është i urtë dhe është që e mba vetën e ti. Lusmi Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu të naban prej tyre, lus Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu të largon hidhrimin dhe nervozën prej zemrave tona, lus Allahu subhanahu wa ta'ala që Allahu të na bush zemrat tona me butësi. In alhamdulillahi na ahmeduhu wa nasta'inu wa nasta'gfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sejati amalina, men jehdihi lahu fela mudila lah wa men yudlil fela hadia lah, wa shhedu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa shhedu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. Allah is tëndërshëm. Hidhrimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur nuk është hakmar për veten e tij sallallahu alaihi wasallam. Është ofenduar Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Terisa i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë duke shpërndar një plazh për plazhkave të luftës, i ka thonë kjo ndarje që e ke bën nuk është ndarje që e kënaq Allahun. Para mendoni pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit Allahut. I ka thonë kjo nuk është ndarje ti, do thotë s'ke ndarë drejt, ke bë padrejti. Allah na ruaj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, është ofenduar Musa alaihi wasallam më shumë se kaç dhe ka bë sabër. Do thot do të bëj sabër, s'prishmu. Sallallahu alaihi wasallam. Hidhrimi është që të hidhrohesh për hir të Allahut subhanahu wa taala. Hidhrimi për hir të Allahut është dy mënyra, dy forma. Një, hidhrohesh kur ti sulmohesh dhe duke e mbrojtur dinin e Allahut dhe nderin e muslimanëve dhe muslimaneve. Këtu është që duhet të hidhrohet besimtari. Do thot hidhrohet në këtë kur sulmohet muslimani, ose fizikisht, ose materialisht, ose pa më parasysh. E besimtari në këto raste duhet pa tjetër të aktivizohet, të mbron dinin Allahut, të mbron derin e muslimanve dhe muslimanve, dhe të mbron vendin e vetë. Për këtë Allah subhanahu wa ta'ala thot, katiluhum, ju adhibhumullahu bi ejdikum. Allah thot, luftoni ata, ndërsa Allahu do t'i ndëshkon ata me duart e juve. Do thotë shiko, nëse ti të shpallot një luftë, ti të sulmohet nderi, të mirët nderi, atë ti ke patjetër, nuk do të më thon sabër, bëni sabër, se të kalojë kjo bela. Ti je sulmuar, ti po çdo ditë derdhë xhaku, po çdo ditë të mirët nderi, atë ti patjetër do aktivizohesh. Edhe e dyta është Allah i standardshëm, është kur të shohë njeriu mëkate dhe gjunahe në shtëpinë e vet, në shoqërinë e vet, ai duhet të hidhrohet dhe të ndalje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hyrë në shtëpinë e vet sallallahu alaihi wasallam ka pa një jastëk i cili ka pas fotografi vizatim dhe ka marrë uskush fytyra Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe ka marrë ka gris atë jastik sallallahu alaihi wasallam.
Do të nëse shojmë mëkatet dhe gjunahet, shikonja e pa qëllim ka ndodhë në shtëpinë Resulullah sallallahu alajhi wasallam. E ka grisë, e ka prishë. Në blejmë tesha enkas me foto të lojtarve, të këngëtarve, në mezori bine shejtan në shtëpinë tonë. E mbush mi shpijen plot shejtan, Allah na ruajt. Për këtë arsye duhet të kujdesmi. Shikoni Resulullah sallallahu alajhi wasallam është hidhur dhe e ka grisur atje stënk për shkak se me laqet nuk hinë në atë shtëpi ku ka fotografi. Lutemi Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na bën prej tyre që hidhrohemi për hir të Allahut subhanahu wa taala, nuk hidhrohemi për veten tonë personale, për shkak se kjo është ne kemi urnak model pejgamberin alayhi salatu wasalam, i cili nuk është hidhur për veten e tij, por është hidhur kur janë shkel normat e dinit Allahut subhanahu wa taala. Nus Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na falë mëkatet tona dhe të na bashkon në xhenetul firdaus wa aqimus salat.